Përshëndetje të dashur miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri, siç e shihni edhe nga titra, tema e sotme ka të bëjë me një mësim të ri të paketës Google, Google Sheets, pra si të punojmë online me skedar të tipit Spreadsheet. Puna me Google Sheets, një temë mjaft e lëvizshme për të gjithë personat që bëjnë punë online, kryesisht me paketën Google, është një lloj sikur të punosh në Excel me disa lehtësira dhe disa reduktime, mund të themi ne, por gjithsesi puna me Google Sheets është një punë mjaft efikase dhe përfitimet që lindin pikërisht nga puna me skedarët e punuar e të tipit Spreadsheet online, pra me Google Sheets, janë mjaft praktik dhe mjaft puna që bëhet me këta skedarë është mjaft praktike dhe mjaft e lëvizshme. Pa u mbrukur, le të fillojmë këtë mësim pa humbur kohë. Pra shkojmë te butoni new. Jemi në llogarinë tonë, kemi në llogarinë tonë, pra në Google Drive-in tonë, në llogarinë time. Dhe në këtë llogari do siç kam vepruar me krijimin e skedarëve të tjerë, të tipeve të ndryshëm, Google Docs dhe Google Slides, kështu do të veproj edhe me parimet e njëjtë edhe me Google Sheets. Klikoj te butoni new. Kemi pikërisht aplikacionin e paketës Google, Google Sheets. Shkoj tek shigjeta në krahun e djathtë, kemi dy opsione, Blank Spreadsheet dhe From a Template. Ne mund të përdorim edhe një model të gatshëm, si në çdo program, qoftë online, qoftë një paketë online, qoftë një paketë e softuerike të instaluar në kompjuter. Gjithnjëherë neve na ofrohen modele të gatshme ose shablone të gatshme, si i themi ne, template, që bën të mundur shkurtimin e punës me këto programe të caktuara. Ne do të zgjedhim opsionin Blank Spreadsheet, pra të krijojmë një skedar nga e para. Klikojmë te Blank Spreadsheet. Duhet të theksuar që për të punuar në këtë aplikacion të paketës Google, duhet të kemi një uri të mirë në programin Excel. Qoftë kemi një uri shumë të mirë në programin Excel, puna me këtë është mjaft e lehtë dhe shumë e thjeshtë, si mund të themi, edhe ka një komoditet shumë të madhë. Nuk duhet të harruar gjithnjë që ne jemi duke punuar online, pra ne po punojmë skedar të tipit Spreadsheet online. Atëherë, hap pikërisht ky skedar, ne jemi duke punuar pikërisht në një flet pune. Spreadsheet në krye fare këtu, siç kemi vepruar me çdo program, me çdo platformë të paketës Google, edhe në Google Docs, edhe në Google Slides, edhe këtu do të vendosim në krye emrin e skedarit. Ne dhe themi Google pa. Pasi është aktivizuar dhe njërë, shkojmë në Untitled Spreadsheet, një fletë pune e pa e mortuar, i vendosim një emër, Google Sheets, Google Sheets, skedar prov. Google Sheets, skedar prov. Ky është një skedar prov. Gjithashtu mund të emortojmë dhe fletën e punës, ja ku është fleta e pare punës, si edhe në Excel titullojnë e fletë të punës kanë emrin sheet dhe në bazë të numrit atyre kemi sheet 1, sheet 2 e kështu me radhë. E mërtojmë fletën e punës duke dhënë doppio klik te fleta e punës dhe mund të themi për shembull fleta 1. Fleta 1 e punës. Fletë e punës ne mund t'i shtojmë edhe duke klikuar te plusi në krahun e majt, pra kemi këtë
plus, po të klikojmë këtu, gjithashtu po të shkojmë të fleta e para punës, mund të japim dhe një ngjyrë, change color, mund të japim një ngjyrë, për shembull një ngjyrë blu. I kam dhe një ngjyrë të tillë dhe fleta një pikërisht është e nënvizuar me këtë ngjyrë. Besoj se është e qartë kjo gjë, duke patur parasysh edhe punën në programin Excel. Atëherë, këtu ku jemi, ne kemi një fletë pune, kolonat e mortohen, kolonat i kemi të emortuara me shkronja, numrat i kemi, këto rreqat i kemi me numra, dhe mund të plotësojmë një listë me të dhëna, një database dhe mine, një listë të dhënash, pra një tabel, mund të krijojmë një tabel me të dhëna, ku emërtimet e kolonave përfaqësojnë kokat e një tabele, ndërsa ato të rreqit emërtimet e rreqtave të caktuar. Atëherë, ne mund të themi për shembull, po bëj një database të thjeshtë për listën e disa nxënësve maturan të cilët ose studentëve të cilët mund të konkurrojnë për shkollë të lartë dhe që mund të fitojnë bursa apo jo. Pra, ne bëjmë një organizim të dhënash fare minimal, thjesht për dhënë idenë, atëherë ne jemi këtu në pikërisht në qelizën me adresë B2. Pra kjo është qeliza me adresë B2. Dhe plotësojmë këtë tabel me dhëna. Ne mund të themi këtu për shembull emri dhe mbiemri i nxënësit ose shkurt themi nxënësi. Kalojmë në tabin tjetër, në qelizën tjetër, C2 me tab ose me tasën orientues djathas ose duke klikuar te C2-shi, nxënësi. Këtu mund të themi emri i nxënësit, emri i nxënësit. Këtu mund të themi mbi emri i nxënësit. Këtu mund të themi nota mesatare, nota mesatare. Ndërsa këtu mund të vendosim një kriter, mund të themi një indikacion, indikacion. Ndërsa këtë mund të shkruajmë një tabel tjetër, ne mund të mund të emortojmë një fushë tjetër, pra nxënësi, emri, mbiemri, nota mesatare, indikacion, të gjitha këto, një siç e kemi thënë edhe në programin Excel, janë emërtim me fushash, ndërsa këtu mund të themi për shembull fiton bursë ose jo. Bursë ose jo. Me bursë fiton fiton bursë ose jo. Besoj se ajo që do të them është e qartë. Në qoftë se unë tani dua që të bëj një formatim paraprak për të kursyer vend, mund të manipuloj me kolonat dhe me rresha duke zgjeruar ose duke i ngushtuar ato sipas dëshirësime, gjë që kjo është e trajtuar dhe nuk ka nevojë për shpjegim. Po ne do të bëjmë disa formatime paraprake. Para se të bëj këtë gjë, unë mund ta mbush këtë tabel me të dhëna, për shembull them nxënësi këtu, unë këtu të nxënësi po shkruaj emër dhe mbiemër, unë po shtoj edhe një fushë tjetër, numri rendor, NR. NR. Dhe numri rendor 1 kaloj më poshtë 2 dhe duke shfrytzuar pikërisht atë që quhet mbushja në seri, duke selektuar 1-shin dhe 2-shin, mund të rrëshqas poshtë te pika, pra te pika blu, ne kemi selektuar rangun A3 A4, pra dy qeliza, A3 dhe A4, te pika në fund në krahun e djathtë, te pika blu, ku afrohet me masën dhe kemi me shenjë plusi, klikoj me butonin e majtë dhe rrëshqas. Në këtë mënyrë, shkoj deri tek 10-ta. Në këtë mënyrë, të dhënat do të na renditen duke u rritur për një më shumë, sepse diferenca ndërmjet 2-shit dhe 1-shit është 1. Dhe kjo njihet me termin ndryshe mbushja në seri, e trajtuar kjo në programin Excel. Duhet kujtuar që ne jemi në skedar të tipit spreadsheet, pra një lloj në programin Excel, po jemi online. Dhe këtu ka disa kufizime dhe nuk ka disa gjëra të tjera plus që ne afron pikërisht programi Excel, por mund na afron disa komoditete të tjera. Pra kemi mbushur këto të dhëna, këtu vendosim disa emra nxënësish, hipotetik kuptohet, Artan Mali, kaloj me enter post Besa Deti,
Besa Deti, duke shkruar tur dhe emrin dhe mbiemrin. Artan Mali Besa Deti. Këtu më poshtë mund të shkruaj Sonja Bregu. Këtu më poshtë mund të them Tea Shkëmbi. Po shkruaj pa, nuk besoj se ka ndonjë problem. Këtu më poshtë mund të shkruaj Agim. Agim Fusha. Këtu më poshtë mund të shkruaj Dritan. Pylli. Këtu më poshtë mund të them Vera. Lumi për shembull. Vera Lumi. Dhe në fund fare mund të them edhe ku të artan mali mem për e bëjmet madhe mem për e bëjmet madhe dhe në fund fare po marim vetëm 8 registrimi, pra 8 në zënës. Këtu në fund mund të vendosë një registrim tjetër, për shembull po them drilon. Kodra. Drilon Kodra. Pasi kam mbushur të dhëna, emrin dhe mbiemrin nuk është e thënë që unë t'i shkruaj nga e para, emri këtu dhe artan mbiemri, unë këtu do përdor një trik, pra njët me më një trik, pra do përdor një stil, se mund themi, shkruajmë një formulë të aktua, themi baraz, split, në klapa rrethore, po të klikoj të kjo split text by specific, klikoj të split dhe këtu brenda klapave rrethore do klikoj pikërisht të qeliza B3, klikoj të B3-shi, pra ku është artan mali, presje dhe thonjës qift, një hapsirë thonjës qift e mbyllim klapën rrethore. Pas i kam bërë të gjë, japim enter, shofim që artan mali emri artan dhe mbiemri mali u plotësua në mënyrë automatike. Edhe ky është një trik që mund të përdoret. Këtë mund ta kopjoj dhe vëm re që fusha emri dhe fusha mbiemri plotësohen në mënyrë automatike sipas emrave dhe mbiemrave që ka fusha nxënësi. Është një trik mjaft interesant që shpeton pikërish mbushjen e një database, pra e një liste me të dhëna. Kjo gjë është fare e qartë. Këtu neve mund të bëjmë një pozicionim tjetër të dhënave, po do të bëjmë më në fund. Shkojmë të nota mesatare. Të nota mesatare unë këtu mund të nota mesatare unë këtu mund të vendos disa nota hipotetike, për shembull 8, kalojmë më poshtë, 8.2, 8.4, 9.1, 10, 7.4, 4.5. Po e marrim më qëndartë, 5.7. E janë marrë disa nota mesatare hipotetike, bëj një formatim pikërish të këti database, pra selektoj një kokat e tabeles mund t'i formatoj. Këtu kemi një toolbar të posaçëm, menut janë të ngjashme me disa menu në programin Excel. Bold po e bëj shkrimin, mund të marrim një ngjyrë shkrimi të caktuar, për shembull po marrim një ngjyrë shkrimi të tillë me një ngjyrë till e thellë, pra jeshile shumë e thellë, në blu paka shumë, e përzirë, njët me emrin tillë, si ngjyrë, mund të japim një fush,
të tillë dhe një masë i shkrimi, bëj masën e shkrimit 12, mund të japim, mund të marim dhe një lloj shkrimi, nuk po e lëm arial, po zgjedhim një lloj shkrimi pasi paketa Google na ofron fonte jashtëzakonisht të bukura nga Google Fonts, për shembull, mund të marim një lloj shkrimi të më të mirë, lobster për shembull. Likojt e lobster. Dhe mund të bëj edhe një pozicionim tekstit. Këtu kemi tre pika, tregon që kemi më shumë komandat e more, pra shkojmë të pozicionimi tekstin e lëmë pikërisht të fusha në qendër. Besoj se është e qartë ose jo, në qoftë se ky shkrim nuk më pëlqen dhe duket pak si më i, shkojmë të pacific, mund të ndryshojmë me pacific llojin e shkrimit. Doli në këtë mënyrë, edhe kjo gjë nuk është dhe aq si mund të themi e qartë. Të erë, zgjedhim një lloj shkrimi verdana për shembull. Selektojmë dhe njëherë, zgjedhim dhe një lloj shkrimi, për shembull Verdana ose Komforta. Po zgjedhim Komforta. Shkrimin po e lëm bold. Komforta del pak si shumë fine dhe duhet që fusha të jenë mjaft të theksuara, themi ne. Atëherë zgjedhim Pacific. Atëherë po lëm Pacific për të patur një gjë më artistike, më të bukur. Edhe këto mund ti duke dhënë doppio klik në kufijën ndërmjet dy kolonave, për shembull disa edhe pas doppio klik, më njëherë kolona ngushtohet aq sa të shkruar teksti maksimal në përmbajtjen e qelizës caktuar. Dhe në këtë mënyrë ne arrim të kursim edhe vend dhe edhe tabel, hapsirën e tabelën tonë. Gjithashtu selektoj edhe rangun tjetër, rangun nga A3 deri në G10, edhe këtu mund të bëj një formatim të tabelës të shpejtë, formatimi ndryshon në rastin tonë në Google Sheets, pasi mund të bëj direkt me tools mjaft të shpejta. Ne mund të zgjedhim këtu një ngjyrë fushë, për shembull po zgjedhim një ngjyrë fushë blu e hapur. Mund të zgjedh gjithashtu një vizi, për shembull all borders të gjitha, dhe mund të zgjedh gjithashtu një pozicionim të tekstit, për shembull center në qendër teksti. Gjithashtu shkojmë edhe një herë te vizimi mund të zgjedh një ngjyrë vije të caktuar, për shembull të zgjedh një ngjyrë vije blu. Dhe një, shkojmë të vizimi, zgjedhim një ngjyrë të caktuar, për shembull blu e thellë, mund të zgjedhim të ngjyrë të caktuar, mund të zgjedhim një stil vije të caktuar, trashësi vije këtu, të cilat janë të gatshme këtu. Dhe këtu mund të bëjmë vizimin e komplet tabelës tonë, mund ta bëjmë vizimin në brendësi dhe në periferi, vetëm në brendësi, vizimin anësor e kështu me radhë, po zgjedh me ngjyrë blu vizimin vetëm në brendësi. Dhe si vizim anësor, unë mund ndryshoj ngjyrën, për shembull mund të zgjedh pikërisht të ngjyrë dhe klikoj këtu. Besoj se jam i qartë, mund të zgjedh edhe një trashësi vije të caktuar, për shembull të tillë. Dhe kjo është pastaj për sa i përket shijeve të dizajnit që mund të ketë një shijeve që mund të ketë në dizajn një person i caktuar që bën këtë një përpunim. Pra kjo është pak a shumë formatimi që neve kemi bërë. Në qoftë se unë do ta selektoja edhe një herë këtë, unë mund të formatoja edhe shkrimin mund ta bëja bold me madhësi shkrimi 11 ose 12. Po e lë 12 atëherë, që të kemi pak më shumë qartësi. Dhe gjithashtu mund të merrja një ngjyrë shkrimi të caktuar. Për shembull mund të merrja një ngjyrë shkrimi
që tjetë kontrast me blun me blun, për shumën me një ngjyrë të tillë në të verdh, supozojmë, gjë që nuk shkon, atëherë po e lëm ngjyrë të zezë siç është. Po mund të zgjidha një lloj shkrimi të caktuar, për shembull një lloj shkrimi i caktuar që na afron pikërisht kjo. Mund zgjidha nunito për shembull. Nunito. Besoj se kjo është më e mirë, atëherë i zmadhoj pa kolonat. Besoj se është diçka e qartë ajo që duhet të them. Në qoftë se një kolonë dua më të gjerë, shkoj në hapësirën ndërmjet bazecas dhe e zgjeroj pak. Këto gjëra janë të sqaruara edhe në programin Excel, kur kemi bërë mësimin mbi programin Excel, kështu që nuk ka nevojë për më shumë sqarim. Edhe fushat mund t'i formatoj përsa i përket vizimit me një ngjyrë më të thellë anësore, për shembull mund të marr një ngjyrë tillë shumë të errët, për shembull të tillë, dhe bëj vetëm vizim anësor. Besoj se tani formatimi është fare i qartë. Ndërsa vizimin e brendshëm mund ta bëj përsëri tek borders, pra kemi butonin borders, shkojmë te borders, këtu zgjedhim ngjyrë vije, për shembull po zgjedhim ngjyrë vije të tillë dhe bëj vizim të brendshëm. Besoj se kjo është e qartë. Ky është pak a shumë rangu që ne kemi plotësuar me dhëna. Numri rendon në R mund ta formatoja pak më ndryshe. Po zgjedhim një ngjyrë më të hapur, për shembull mund të zgjedh një ngjyrë tjetër, për shembull mund të zgjedh një ngjyrë blu e errët. Shkrimin mund ta marr me një ngjyrë të bardhë, ndërsa po ashtu dhe në rëja do ishe fusha me ngjyrë bluerët dhe shkrimi me ngjyrë të bardhë. Besoj se jam i qartë për të gjë. Ky është formatimi që unë kam bërë sipas shijeve të mia, por çdo person mund bëj formatime sipas dëshirës vet. Atëherë, parimet janë pak a shumë një lloj si në programin Excel. Zbatimi i funksioneve dhe i formulave në qelizat e caktuara është pak a shumë i njëjtë, vetëm se këtu mund të kemi shkurtim rrugë apo një mënyrë ndryshe në dizajn të zbatimit të komandave. Gjë që do ta shohim pikërisht tani, atëherë te indikacioni. Si do veproj te indikacioni? Te indikacioneve këtu mund të vendosim kriteret të caktuara që kanë të bëjnë pikërisht me ngjyrosjen e mund të zbatojmë një formulë caktuar dhe mund të përdorim pikërisht një ngjyrim të një qelize caktuar apo komplet ra, një qelize caktuar sipas një kushti caktuar, duke përdorur pikërisht ato që quhen formatimet e kushtozuara, siç e kemi përdorur në programin Excel, dhe le ta shikojmë saktë këtë gjë. Të nota mesatare kemi pikërisht këto nota, të cilat janë marrë në mënyrë hipotetike, ndërsa për sa i përket ne këtu mund të shtonim edhe një që listë veçantë, këtu mund thosha për shembull në M, në pikë M, vi e klasës ose kursit, mund thosha e kursit. Nota mesatare e kursit, edhe këtë mund ta stiloja pak ndryshe. Po i vendosim një ngjyrë, për shembull, po e bëjmë shkrimin bold, mund ta vendosja një ngjyrë të tillë, për shembull nota mesatare e kursit, ndërsa këtu mund të bëja llogaritë të caktuar. Edhe këtë mund ta formatoj një qelizë paraprakisht, duke i dhënë një ngjyrë të caktuar, për shembull një ngjyrë të tillë, apo pak më kështu, dhe duke i vendosur një lloj shkrimi, një ngjyrë shkrimit të caktuar, ngjyra e shkrimit do jetë për shembull e tillë dhe një madhësi shkrimi të caktuar të tillë. Atëherë kështu duhet të formatuar kjo qelizë, qeliza me adresë F13. Siç e shohim, qeliza me adresë F13. Pasi kam bërë këtë, këtu mund të zbatojmë një formulë caktuar, përse i përket zbatimit të formulave, thashë një do të kemi një uri shumë të sakta, kemi disa mënyra,
do kemi një uri shumë të sakta në edhe në programin Excel, pra, atëherë, çdo formulë nisë me shenjë e barazimit, unë këtu mund të them barë dhe mund të mbledh qelizat një nga një, edhe ti pjestoj ato me numërin e qelizave. Por, unë mund të zbatoj edhe një funksion të gatshëm, për shembull, unë mund të thoshja këtu, mund të thoshja këtu për shembull, average, average, më thonë të shkruaj average dhe me një model lista e model pikërisht lista e funksioneve që nisin me shkronjën A, average, klikoj të average dhe selektoj pikërisht rangun e të dhënave numerike ku bëjmë pjesë ato që quhen notat mesatare. I selektoj këto të dhëna, me njëra selektohet në mënyrë automatike rangu, që është një rang relativ e 3 e 10 dhe pasi kam bërë këtë gjë, japim enter. Me njerë përmrej që në delë që mesatare këtë notë mesatare një shifër me 3 është një numër me 3 shifër pas presjes, mund të formatoj edhe këtë me bold, me masi shkrimi 14, shkrimi gjithashtu mund të lërë në pozicion në qëndër, edhe ngjyrë më të ndryshoj për marrë një ngjyrë me do me thënëse të tilë, po dhe numrin e shifrave paspresjes mund ta reduktoj vetëm me një shifër paspresjes. Gjë që realizohet tek decrease decimal decimal places. Pra, këtu reduktoj numrin e shifrave dhjetore paspresjes. Këtu increase decimal places mund të rris numrin e shifrave dhjetore paspresjes. Pra, kjo është ideja, kam formatuar mesatarin e kursit. Edhe këtu duke selektuar për shembull qelizën në A, B dhe C, këto tre qeliza, këtë rang, pra A1, C1, gjithashtu, unë mund të formatoj pikërisht këtë rang, duke i bashkuar të qeliza me opcionin Merge All, pra Merge Cells, Merge All, dhe Merge Horizontally. Pra, po e lë një Merge All, dhe shikoni, tre qeliza të bënë si një e vetme, ku çdo qeliz mund të format, po i jap një fush, me një ngjyrë të caktuar pikërisht kësa gjë, qofse dua ngjyra alternative, të alternative colors, mund të zgjedh edhe ngjyra të tilla, alternative, si header, për shembull, po zgjedh pikërisht të ngjyrën këtu dhe shkrimin po e zgjedh me ngjyrë të bardhë ose pak ngjyrë qumë, ngjyrë bardhë ose ngjyrë qumësh ose ngjyrë gri shumë e hapur dhe këtu bold shkrimi mund të marr masi shkrimi 14 dhe mund të shkruaj pikërisht tekstin për shembull kursi studentëve. Kursi i studentëve. Bursa, kursi studentëve. Vi bursa. Për sa i përket llojit të këtij shkrimi, e smadoj dhe pak, po. Për sa i përket llojit të shkrimit, mund të zgjedh një lloj tjetër shkrimi. Për shembull Pacifico. Selektoj edhe një herë komplet komplet shkrimin dhe po zgjedh një lloj shkrimi të tillë Pacific kursi studentëve bursa. Kjo është pak a shumë si ngjyrë fushë mund të marr dhe një ngjyrë tjetër në fakt, gjithsesi kështu po e lë. Kursi studentëve bursa mund ta marr edhe me ngjyrën, mund ta marr si një ngjyrë këtu për le 12 shkrimin, ndërsa si ngjyrë shkrimi mund të marr një ngjyrë edhe ngjyrë të errët, për shembull, po marr një ngjyrë zezë, shumë të zezë, një ngjyrë të zezë, po dhe besoj se kjo është formatimi është rritur shumë shkrimi pra po e lëm me 12 përsëri shumë i madh shkrimi 12 po e lëm me 11 po besoj se kjo është pak a shumë formatimi që unë kam bërë.
Ndryshon dhe pak ngjyrën e fushës, më duket shumë e errët. Si ngjyrë fushë, po marr këtë ngjyrë. Po kursi studentëve bursa. Atëherë, ky është formatimi që kam bërë dhe këto janë manipulimet që kam bërë deri tani në këtë database ose listë me të dhëna të studentëve. Shkojmë pak tani te indikacionet. Këtu mund të përdor pikërisht ato që quhen formulat, kushtet logjike, formulat në kusht i themi ndryshe neve, duke përdorur për shembull funksionet logjik if apo sum if e kështu me radhë, shumë funksione logjik. Atëherë si do veproj? Për shembull, unë këtu mund të paraqes me një ngjyrë të caktuar, me jeshile ose jeshile shumë e hapur, ku plotësohet një kusht i caktuar, gjithashtu mund të kemi edhe një mesazh të caktuar. Si do veproj? Atëherë bëj një formulë baraz zbatoj funksionin logjik if. Ja ku e kemi if. Klikoj dhe tu në qofë se që Liza, klikoj të që Liza ku është nota 8, klikoj të teta, që Liza me adresë e 3, në qofë se kjo është e barabart, më e madhe, ose e barabart, mund themi me 9, më e madhe, ose e barabart me 9, presje, atëherë vendosim një mesazh, ndërmjet thonjzave, mund them që ky nxen si rezultati është shumë i mirë, pra mund thoshja këtu shumë mirë, mbyllim thonjzën, në rast të kundërt, përsëri një prese, nuk është rezultat shumë i mirë, pra mund thoshja jo shumë mirë, kjo do ishe rezultati në rastin e kundërt. Përsëri mbyllim thonjzën, e mbyllim dhe klapën rrethore, dhe ja ku e kemi dhe formulën tek fx-i, të kutizë adresave, dhe funksioneve, këtu kemi pikërisht formulën që neve kemi zbatuar. Në qoftë se do jap enter nga tastiera, më njëherë neve do ta dali rezultati sipas kushit logjik që ne kemi vënë, jo shumë mirë, sepse shohim që nota 8 nuk është më e madhe ose e barabartë me 9. Për këtë arsye, del rezultati jo shumë i mirë. I bëj edhe një kopjim qelizës, në selektoj pikërisht këtë formulë, ose jap doppio klik, ose rrëshqas poshtë, jap doppio klik, dhe shojmë në mënyrë automatike plotësohet e gjitha rangu i qelizave nga F3 deri në F10. Për faktin e thjeshtë, sepse ne kemi bërë një kopim, dhe këtu është përdorur një trik, kur kemi nota më të vogla se 8, se nota 9, atëherë kemi rezultatin jo shumë mirë. Kur kemi 9 ose më të madhe se 9, kemi rezultatin shumë mirë. Për shembull, nëse këtu do ndryshoj rezultatin te a shkëmbit, do e vija rezultatin për shembull 7 dhe klikoj diku këtu, rezultati do ndryshoj në mënyrë automatike nga shumë mirë në jo shumë mirë. Atëherë shkoj për zëjtë 7 e vendos për shembull 9 dhe te a shkëmbi pikërisht do ketë rezultatin shumë mirë. A mund neve që përveç shënimeve që dalin në mënyrë automatike kur unë ndryshoj pikërisht rezultatin e notës mesatare, kur ndryshoj notën mesatare, vlerën e notës mesatare, a mund të shoqërohet kjo me një ngjyrë caktuar? Sigurisht që kjo mund të shoqërohet me një ngjyrë caktuar, edhe këtu në Google Sheets do përdoret një trik. Ne jemi në një qelizë caktuar, jemi në qelizën F6 ku është zbatuar pikërisht kjo formulë e caktuar. Formula na del pikërisht në këtë kutizë ku këtu kemi funksionet. Funksionet neve mund t'i njojmë, mund t'i kemi në list paraprake direkt, ose mund t'kallëm në një faqe të caktuar ku Google Sheets neve na afron të gjithë mënyrën e zbatimit të funksioneve të caktuara që ne mund zbatojmë në qelizë të caktuara të fletës punës. Përsa i përket se si mund të përdore një indikacion, edhe këtu do përdore një trik, atëherë, ne këtu po përdore një formulë, për shembull ne mund thoshim baraz, klikoj të nota 8 dhe ash më e madhe ose barabart me 9. Ash e vërtet kjo gjë? Më një shojmë që neve na del rezultati false dhe po të jap enter, kemi rezultatin false. Shojmë që kjo gjë nuk është e vërtet, pra është false, jo e vërtet. Po të jap një copy-paste, ose ta kopjoj formulën duke dhe në doppio klik, ose rrëshqas poshtë, shohim që rezultatet për 8.2 është false, për 8.4 është false, për notën 9, për vlerën 9 është true, është e vërtet kjo gjë, është më e madhe ose barabartë se 9
pikërisht vlera në këtë qelizë, ne këtu me një shom që na përshtaten në mënyrë automatike adresat e qelizave, sepse kemi adresa relative. Këtu kishim e 3, këtu ndërsa këtu do kemi e 6, po do kemi e 7. Shohim që e 7 është më e madhe bazën 9, po është e vërtetë, sepse është e barabartë me 9. Këtu kemi 9.1. Pra 9.1. Klikojmë këtu tek më poshtë e 8 është më e madhe bazën 9, është e vërtetë true, sepse kemi notën 10. Pra besoj se është e qartë kjo gjë, pasi kemi bërë këtë gjë, klikoj pikërisht te kjo jo shumë mirë të një qelizë nga këto këtu dhe mund të bëj ose selektoj komplet rangun. Mund ta bëja edhe këtë gjë, mund selektoja komplet rangun. Gjithsesi klikoj njërë të qeliza e parë, fëtreshi, atëherë, pasi kam klikuar këtu, shkoj pikërisht të opcioni tek opcioni format dhe opcioni conditional formatting. Shkoj të opcioni conditional formatting, më hapet dritarja në kran dhe djath conditional format rules, regullat e formatimit me kusht. Pasi kam bërë këtë gjë, shohim që kjo qelizë në ku do të në cilin qelizë do të batohet pikërisht ky formatimi kondicionuar themi ne ose me kusht, jemi në qelizën F3. Atëherë jemi në këtë qelizë, në qelizën F3 dhe këtu kemi tek format sales if, formato qelizën në qoftë se hapim menun te sales is pra te sales is not empty, që është vlera e parë. Sales is empty, sales is not empty, kështu me radhë, dhe ecim poshtë me scroll bar, me shirit, shkojmë të custom formula is, pasi shkojmë të custom formula is, këtu neve mund të vendosim pikërisht një formulë të saktuar ose një vlerë të formulës. Atëherë, shkojmë dhe njëherë të false, të pikërisht të kjo formulë, e kopjoj të formulë, etc., shkojmë më poshtë, CTRL-ve, pra në qofë se e 3 është maj madhe bazën 9 dhe kjo është e vërtet, atër kur kjo është e vërtet, mund të i vendos një ngjyrë të caktuar. Qofë se kjo është e vërtet, për shumë, ne përmarë një ngjyrë jeshile të tilë, shkrimin për e bëj bold dhe shkrimin mund të bëja me një ngjyrë të bardhë, edhe fushën për e bëj me një ngjyrë jeshile pak më të errët. Po, atë kjo është formatimi që u kam bërë ku plotësohet një kusht i caktuar në qelizën e 3, pikërisht që e zbatuar kjo në formulën në qelizën me adresë F3, pra tek jo shumë mirë. Japim done. Dhe formula është zbatuar, po këtu ne nuk kemi ngjyrë, sepse teta nuk është më e madhe ose e barabartë se 9. Dhe rezultati është jo shumë i mirë. Në kushtin e kemi që kjo do dalë një ngjyrë e tillë me fushë me ngjyrë jeshile dhe me shkrim me ngjyrë të bardhë, ku plotësohet pikërisht ky kusht logjik. E kopjojmë formulën duke rrëshitur. Poshtë. Dhe shikoni çfarë ndodh. Atëherë tek të gjitha qelizat që në të gjitha që ditët të shfaqet pikërisht ky lloj formatimi, fush me ngjyrë jeshile dhe shkrim me ngjyrë të bardhë, kur në qelizën në qelizat përkatëse, për shembull E4, E5, E6, në qelizat përkatëse të rangut plotësohet pikërisht kushti që nota të jetë më e madhe ose e barabartë se 9 vlera. Këtu notën e kemi 9, të dalë rezultati shumë i mirë. Edhe këtë 5.7, po ta ndryshoj tani dhe ta bëj 10 për shembull. Drillon këtu, e bëj drillon. Drillon. Po. Atëherë dhe këtu, kur ndryshova rezultatin në 10, më njëherë do të më dalë pikërisht rezultati shumë mirë. Besoj se është e qartë që duhet të shpreh. Kur ndryshoj vlerën, për shembull, pozicionojmë te shifra, pra të nota mesatare 10, e bëj për shembull 8.9.
enter nga tastiera, rezultati do të kthehet jo shumë i mirë. Mund ta bëj 5.7, enter nga ta. Mund ta bëj 5.7. Rezultati po që do ndryshojnë në mënyrë automatike jo shumë mirë. Besoj se është e qartë kjo gjë. Artan Mali nga 8 po e ndryshoj rezultatin, po e bëj 9.8. 9.8. Dhe me një rezultat ndryshon nga jo shumë mirë në shumë mirë. Besoj se kjo gjë është e qartë dhe ky është kondicionimi me kusht pikërisht në Google Sheets, kur unë përdora pikërisht një trik të caktuar. Por, të njëjtën gjë, unë mund të përdor përsëri një formulë duke përdorur kushtet logjike, mund të përdor një formulë të caktuar edhe në rangun, në fushën fiton bursës e jo. Për këtë arsye, unë mund të marrë dhe këtu një formulë të tillë, për shembull mund të them baraz, në qoftë se rezultati është shumë mirë, fiton bursë, në rast të kundërt, nuk fiton bursë. Ose mund të merja përsëri të njëjtën gjë, duke marrë vlerën notës mesatare. Mund të thosha në qoftë se Qeliza me adresë E3, marrëm një funksionin logik if, shkoj pikërisht te if, te qeliza me adresë klikoj te 9.8 e treshi, dhe në qoftë se kjo adresë është më e madh, është më e madh ose i barabart se 9, presje, ne mund të shkruani pikërisht mesazhin, fiton bursë. Në rast të kundërt, mund thoshja nuk fiton bursë ose mund ta lë dhe bosh. Mund ta lë dhe bosh, nuk shkruajmë asnjë mesazh, kjo do jetë formula në qelizën e tillë, japim enter nga tastiera dhe kemi njoftimin fiton bursë. Jap doppio klik duke kopjuar dhe në mënyrë automatike plotësohet rangu me të dhënave, të gjithë thotë që kanë rezultatin shumë mirë, fitojnë bursë. Në rast të kundërt nuk fitojnë bursë. Edhe këtu mund bëja një formatim të kushtozuar me ngjyrë, pra përsëri mund të realizoja këtë gjë duke shkuar edhe një herë tek conditional format tek edhe new rule, për shembull mund të pozicionohem pikërisht tek butoni tek qeliza më fal me adresën G2, G3, tek qeliza me adresën G3 dhe vëmë re që në mënyrë automatike neve na mbet një ngjyrë që është një ngjyrë default, pra fiton bursë. Këtë ngjyrë default unë mund ta theksoja akoma dhe pak më shumë, pra është e marrë në mënyrë të tillë ngjyra, mund ta theksoja pak më shumë duke marrë një ngjyrë tjetër pak më të thellë, mund të thoshja të tillë, pra të tillë, kjo është ngjyrë shkrimi, më falni, fiton bursë, po marrë një ngjyrë fiton bursë, fiton bursë, ndërsa si ngjyrë, po marrë një ngjyrë më të errët, po fiton bursë. Shohim që te qeliza G3 në mënyrë automatike neve marrim pikërisht këtë lloj formatimi. Sepse është zbatuar një herë formatimi me kush në qelizën F3. Edhe te qeliza G3 shohim që format sales if, atëherë ne ndryshojmë një herë pikërisht këtë kushtin në mënyrë që kur të kopjohet të kemi pikërisht një rezultat sakt, custom formula is value ose formula, unë këtu mund të shkruaj përsëri të njëjtën gjë ose mund të shkruaj mesazhin shumë mirë, domethënë unë po them value ose formula, CTRLV mund të marr përsëri të njëjtën formulë dhe pasi kam bërë këtë gjë shohim që këtu rezultati është fiton bursë. Neve na fitohet kushti, po kemi ndryshuar formatimin në vlerën nga 3. Japim done dhe vëmë re që në qelizën G3 me rezultati fiton bursë. I japim dhe një copy paste pikërisht saj formule. Pra shkojmë deri këtu dhe shojmë që këto dojnë rezultatet tona. Besoj se tani rangu i të dhënave është më se i kompletuar.
dhe neve kemi marrë të gjitha rezultatet e sakta, pra kemi llogaritur një notë mesatare duke zbatuar një funksion të caktuar dhe këtë kolon hën, kolonën hën neve mund ta fshijm, si mund ta fshijm, siç mund ta fshijm pikërisht duke klikuar një mënyrë me butonin e djathtë dhe japim opsionin delete column. Delete column dhe kështu kemi fshirë edhe pikërisht atë kolonë me vlera true false e cila neve na duhet sepse për marrë pikërisht të formatim të kushtëzuar. Ajo që neve bëm pra ajo që neve bëm nuk ishte gjë tjetër veç se ishte një trik, një trik, një mënyrë e caktuar për të bërë pikërisht të formatim të kushtëzuar. Besoj se kam qenë gjarë dhe tani shohim pikërisht grafikët, cilat do trajtohen në mënyrë më të shpejtë, sepse grafikët janë trajtuar mjaft mirë edhe në programin Excel dhe logjika është e njëjtë. Atëherë te menuja Insert, këtu kemi disa opsione: Chart, Image, Link, Form, Drawing. Pra neve këtu mund të insertojmë një grafik, një imazh, një link, një form, një vizatim, domethënë. Atëherë po klikoj pikërisht opsionin Chart, para se të bëj këtë gjë. E mira është që unë të formatoj një rangun e të dhënave që do bëjmë pjesë pikërisht në grafikë. Atëherë, po marr pikërisht nga në R ose po marr nga nxënësi, nuk më intereson ajo në R, deri tek fiton bursë ose jo. Shkoj këtu pasi kam selektuar të gjë, këtë rang me të dhëna, shkojmë pikërisht tek menuja Insert, shkojmë të opsionit Chart. Neve na fitohet një grafik në mënyrë automatike. Të presim pak. Po, u formua ky grafik në mënyrë automatike që del si një default gjithçka që ka zgjedhur vetë programi në mënyrë të tillë. E ka bërë të grafik, new chart editor, dismiss këtu, nuk dua editorin për një grafik të ri. Atëherë, këtu kemi pikërisht të chart editor, këtu kemi dy opsione. Në krahun e djathtë, pra, data dhe customize. Data, këtu mund të ndryshojmë tipin e grafikut, column chart, mund të ndryshojmë tipin, do mund ndryshojmë rangun e dhënave që bëjnë pjesë pikërisht në këtë grafik. Neve na jepet gjithashtu në boshën X me kush janë vendosur, janë vendosur pikërisht ato që quhen, janë vendosur nxënësi me dhe emërtimi ose label, themin e labels, emri. Ndërsa si seri me pikërisht nota mesatare me emër, me emërtime indikacion. Pra, vëm re, këtë gjë na i shpjegon mjaft mirë dhe grafiku, grafiku neve mund ta formatojmë në mënyra të ndryshme. Për të rregulluar grafikun shkojmë në customize, te chart style. Ne këtu mund të ndryshojmë tipin e grafikut, ha? Mund ta bëj edhe grafikun 3D, për shembull, mund ta bëj në mënyrë të tillë 3D ose mund ta lër siç është. Pa 3D siç e shohim ose mund ta lër në mënyrë të tillë siç është. Për të patur një qartësim më të madhe zvoglojmë tek pak pamjen. Po, që të keni të komplet pamjen e qartë. Pra duke dhe ndopjo klik në grafik me dalim të chart editor, pra editori i grafikut. Po, me 110 po e lëm, me 120 atyre, 125 po e lëm zmadhimin. Po, besoj se kjo është e qartë dhe kjo është grafiku ynë, të cilin neve mund të pozicionojmë në qëfar do lloj pozicionin në fletën e punës, mund të formatojmë, grafiku është fare i qartë, të customize mund të rregulloj edhe, pra thashtë dhe njerë, mund të rregulloj opsionet caktuar për grafikun, por shumë mund të vendosim një background, sfon, caktuar të grafiku, për marim një ngjyrë të tilë, kjo do jetë grafiku me një ngjyrë të tilë, më të sfon, loj shkrimi, këtu është shkrimi roboto, po mund të zgjith loj shkrimi nga më të ndryshme, serif, sans serif, për zgjith serif për shumë, ose mund të lërë pikërish atë që ishe roboto. E mirë është merë shkrimi që e zjedh vetë si një default programi hynë, mund të bëj grafikun 3D, 3-dimensional. Gjithashtu, përsa i përket data labels font, më ndryshoj mund t'i bëj këtë bold, dhe italik mund t'i bëj për shemë të tjilë, ndërsa data labels font size, më thi shkrimi të data labels, po e lëmë shu si që është, auto, po e lëmë atë si që ka lënë vetë programi unë.
Atëherë e mbyllim pikërisht ndryshimin e stilit grafiku, mund ndryshojmë pikërisht chart on axis titles, mund ndryshojmë pikërisht titujt e boshjeve të X, të boshit X, titujt e boshjeve X, po i lë kështu siç është, pa arsye kohë për bëj këtë gjë. Te chart on axis title, mund ndryshoja për shembull, mund të ndryshoj pëllë kështu si qështë atyre, në mënyrë automatike, te serit, gjithashtu serit, mund ndryshoj ngjyrën e këtyre selive, ne kemi serit, një kolon përfaqëson një seri. Kjo është e qartësuar mjaft mirë në programin Excel, ku kemi dhënë tutorialet atje, mund ndryshoj për shembull edhe ngjyrën e këtyre selive. Këtu çdo kolon përfaqëson një ndarje të caktuar, ku jepet rezultati me, mund na jepet rezultati gjithashtu, edhe me notë, që përket një rrotë caktuar në boshin y-neve, por gjithashtu edhe vlerësimin me koment shumë mirë ose jo shumë mirë. Mund ndryshoj pikërisht me këtë, për shembull, mund ndryshoj, supozoj, ngjyrën e këtyre, mund ta bëj për shembull një ngjyrë dark blue. Ja, mund ta bëj kështu këtë grafik. Por mund ta lash ose qishe, nuk ka ndonjë blu e hapu. Mund ta lë blu më të mbyllur. Dhe në këtë mënyrë mund ndryshoj çfarë do lloj gjaje në grafikun tim. E mbyllim edhe serit, pra mund të bëjmë formatime nga më ndryshmet, kjo është ideja, mund të ndryshojmë boshin horizontal, mund të bëjmë shkrimin bold, dhe këtu të text color, mund të lënë një ngjyrë të tillë. Pra kemi emërtimet në boshin e x-eve. Të njëjtën gjë, mund të bëjmë dhe të boshti vertikal, bold shkrimi, dhe këtu po zgjedh përsa i përket notave një ngjyrë të caktuar, për shembull po zgjedh një ngjyrë të tillë, pak ngjyrë më të thellë, po zgjedh një ngjyrë të tillë ose të tillë, ngjyrë blu. Përsa i përket masis, font size, po zgjedh një masi shkrimi 12 për shembull për notat, label font size. Po, dhe kjo është ideja e formatimit të boshit të vertikal të x-eve. Edhe grid lines-et, mund të bëj këtë grafik me grid lines-e, major grid lines color, po zgjedh një ngjyrë për grid lines-et, për shembull po zgjedh një ngjyrë blu të tillë. Dhe pa lënë kështu siç është automatik major grid lines count, numërimi i tyre, pa lënë në mënyrë automatike, minor grid lines count, po e zgjedh për shembull 10 për shembull. Del shumë e madhe. 4. Kështu po lëmë minor green line count, numrin e vijave minore që themi ne, ndaj më koma rrjetën vertikal horizontale në vija koma dhe më të dëndura për të patur një qartësim më të madhe të grafikut. Ndërsa përse i përket ngjyrave, unë mund të marr ngjyra të tjera, për shembull mund të marr ngjyra të tilla. Kjo është ideja e major grid lines dhe minor grid lines. Unë kështu kam bërë një grafik të shpejt, mund ta themi pa arsye kohe, të formatuar në mënyrë të tillë dhe që këtë grafik gjithashtu këtë grafik mund ta çoj në çfarëdo lloj vendi që unë të dëshiroj. Kjo është ideja. Po të klikoj me butonin e djathtë, ne këtu mund të kemi disa komanda si chart area, chart style, chart and axis title, series, legend, axis, grid lines, data range. Pra kemi pikërisht ato opsione që neve sapo i pam. Gjithashtu këtë grafik unë mund ta çoj në një pozicion tjetër. Diku mund ta zvogloj pak me shift në mënyrë të tillë, automatike. Dhe mund të bëj përsëri duke dhënë topjo klik tek ajo manipulime të tjera pikërisht që lidhen me këtë grafik.
Kjo është puna jonë që kemi bërë deri tani, siguri që ne kemi mund të bëjmë dhe gjëra tjera me programin Excel, kemi bërë një database, një listë dhënash, kemi përcaktuar me dhëna, kemi zbatuar formula, formatimet kushtozuara, kemi ndërtuar një grafik përkatës për të listat dhënash, ne kështu mund ndryshojmë të dhënat, për shembull, te jashkëmbi nga 9, supozojmë, e kemi mund ta ndryshojmë të dhënat dhe i bëjmë 4. Në mënyrë automatike kur u ndryshoi të dhënë, klikoj këtu 4, ndryshon edhe grafiku te teja. Nga 9 që ishte më lart, ndryshon në mënyrë automatike dhe rezultati nga shumë mirë kthehet në jo shumë mirë. E njëjta gjë, tani nëse bëj përsëri 9 teja, rezultati këtu do bëhet shumë mirë, fiton bursë dhe teja më njëherë kolona ngjitet në mënyrë automatike. Besoj se është e qartë kjo gjë, produktiviteti dhe efikasiteti janë maksimalizuar, mos harroni që gjithçka është online. Përsa i përket menuve tjera si edit, kemi komandat e njohura, komandat editimit, undo, redo, cut, copy, paste, paste special, find and replace, trajtuar dhe në programin Excel, butoni view, komandat e ngrirjes në një rangu të caktuar, të insertimit të rreshtave dhe kolonave, të fshirjes së tyre, të funksioneve, funksioni autoshumës, sum, average, count, maximum, minimum e tjera, more, e kështu me radhë. Menuja mjaft e njohur specifike për programin Excel, po dhe këtu në Google Sheets, data, tullëse të caktuara e kështu me radhë. Pasi kemi bërë të gjë, ne mund të bëjmë një comment, jemi online, mos harrojmë, shkojmë të comments, new comments, mund të shtojmë një comment, dhe themi ne një spreadsheet, mjaft, do me thënës, mjaft, do me thënës, një spreadsheet, mjaft, do me thënës. Japim comment, kemi bërë këtë comment, mund ta bëjmë të comment e resolve, dhe po të shkojmë të comments, ja ku kje, është dhe komenti ynë. Komenti është bërë pikërisht nga unë, Altina IT, ku kemi bërë një spreadsheet mjaft, domethënës. Besoj se është e qartë kjo gjë që duhet të them. Gjithashtu, mund t'i bëj share, pikërisht i skedari, gjdo adrese në Gmail, apo një adrese tjetër email, që mund të shkoj pikërisht punën time. Të get a shareable link, po të klikoj këtu, unë mund të marë, mund të kopjoj këtë link, dhe çdo person i cili shef pikërisht punën time dhe që është i lidhur me mua, mund të hapi në mënyrë automatike pikërisht punën që unë kam dërguar. Këtu mund vendos një adresë e-maili të caktuar, për shembull po them unë këtu, po vendos këtë adresë Gmail-it caktuar, dhe logoja ime mund të vendos një shënim, një skedar prov në Google Sheets send, dhe në këtë mënyrë unë kam dërguar këtë link dhe kam darë pikërisht të punë me Google Sheets me një adres tjetër, pra që adresa ime tjetër në Gmail. Besoj se jam i qartë pra që do të shprej të dashur miq. Por, gjithashtu këtë skedar, unë mund të zhvendos në një folder të caktuar të driverit tim, mund të fshi, mund të downloadoj, se në formatin .xlsx, ose në formatin PDF, apo në formatet tjera, gjë që janë trajtuar dhe në Google Docs dhe Google Slides. Dhe nuk po zgjatim me këtë gjë, mund të bëj dhe këtë skedar si një të preferuar të star, dhe po të shkoj tek My Drive, të Google Drive, gjithçka është ruajtur në mënyrë automatike, ja ku e kemi skedarin tonë në Google Sheets, dhe të shkoj të starit, këtu kemi pikërisht skedarin tonë, presim pak, pra, për disa sekonde të shfaqin pikërisht ndryshime, kjo është bërë starit, po, presim pak, dhe shohim që në folderin starit të Google Drive-it-im, neve na shtohet pikërisht ky skedar. Është i ruajtur si një skedar i preferuar që unë kam punuar pikërisht në formatin spreadsheet, pra me Google Sheets.
Më të dashur, ky ishte mësimi që kishte bënte me Google Sheets, një mësim pak I gjatë, por mjaft efikaz I domosdoshëm për të gjithë ata që I lidh puna pikërisht me punë me sketar me informacion të tipit spreadsheet. Pra, ose mund të themi që lidh puna me database, me punë programin Excel apo puna me Google Sheets, e lezon një ashtë dhe kur një shpunën, sepse bën që informacionin që ne vepunojmë të ndajtë në një kohë rekord dhe mjaft të shpejtë. Miru pafshim, miru takofshim në mësimet e tjera.